Jam duke thënë gjë tjetër, vëlla. Te artistët mos kërko racionalitet në kuptimin si më të kërkosh shumë një gjykaci apo një dentisti apo një grup i tjetër interesi. Po prandaj ka ardhur çipi më, që është më i më racional. Po çipi thua është për Jezus, mos e pyet çipin personalisht. Çipi është zgjedhur të jetë në krye të sindikatës artistëve. Po. Jo më është problemi është. Problemi është, kanë filluar çarrjet e para. Disa po ikin. Disa po shiten në thonjza ndonjë në Shqipëri. Tani, në qoftë se tani studi e ti, do të jetë racional. Sa ta citoj këtë emailin? Këtë emailin me cilin unë jam gazetar sepse fatikisht hodha dritë në emisionin e Vezhiut i pari, por të vërtetën e bizneti që shkojmë bravo. I pari që theset çfarë shqetësimi vjen, ose kuptoja nga vinte. Po e të gjithë e din. Kam 4 ditë që investigoj, bëj telefona s'po kuptoja. E din të gjithë Mirela Kulla. Mirela ka qenë te sofra me kryetaren e bashkisë kur ka dëgjuar këtë bisedë. Ai thuaje, Lart Vasili sapo e konfirmoi. Pra unë sot thash një gjë që kam marrë vesh i fundit, vëlla. Këta e dini para meje. Nuk e thosh unë pastaj. Nuk e thosh unë.